Me afrimin e sezonit të vjeshtës, fermerët dhe blegtorët në fshatrat e bashkisë Libohovës kanë filluar me përgatitjet për mbjelljet e stinës. E njohur si një zonë e cila ekonominë e mbështet tek bujësia dhe blegtoria, përgatitjet kanë filluar me mbjelljen e tërshërës si një kulturë që i shërben blegtorëve, si dhe përgatitjeve për mbjelljen e grurit. Sipas specialistit të bujësisë në bashki, zotit Filip Zëra, janë rreth 100 hektar tokë bujësore që po përgatitet të mbjelljet grur nga fermerët, ndërsa nga ana tjetër janë duke u marrë me përgatitjet në fundit për vjeljen e misrit. Ka filluar puna për mbjelljen e tërshërës si kultur hasëll për blektorinë dhe për kokër, dhe po punohet për pregatitjet për mbjelljen e grurit. Nga informacioni që kemi në fshatrat Bulo në Pravisht dhe në Libohov, mendohet të mbjellen rreth 100 hektar me grur. Gjithashtu, fermerët që kanë kultivuar misër, po pregatiten për vjeljen e këti prodhimi, është në fazën e pjekjes së plot dhe presin dhe kushtet e mira atmosferike që mbizotërojnë në këtë periud për tharjen e ti. Ndërkohë që vjen puna për pastrimin e kanaleve të kullimit, ku sipas zotit Zëra deri tani janë pastruar rreth 3 kilometra, ndërsa pritet të akordohet fondi nga ana e bashkisë për pastrimin e sipërfaqeve të tjera. Janë pastruar 3 kilometra kanale dhe fondi për 1.4 milion lekë i planifikuar dhe i miratuar në buxhetin e bashkisë ende nuk është akorduar. Janë zgjedhur kanalet ku do të bëhet ndërhyrja, të cilët kohët e fundit dhe po përgatitet procedura për ndërhyrja në këto kanale. Do të përdoret deri me hyrjen e sezonit vjeshtës. Mbjellja e grurit është një nga kulturat që subvencionohet nga shteti dhe nga ana e specialistëve të bashkisë, po ju vihet në ndihmë fermerëve me aplikimet për përfitimin e subvencioneve, jo vetëm për kulturën e grurit, por edhe kulturave të tjera.